masa sigurimit personal ndaj personit në ndetim. Do tjetë masa kërkuar nga prokuria rrethi gjyqësor Tiranë, ajo e arrestit në burg. Arrest me burg pa afat është kjo masa sigurisë që Gjykata Tiranës vendosi për efektivin Nevaldo Hajdaraj, që vrau mëngjesin e të martës 25-vjeçarin Klodian Rasha. Gjatë seancës efektivi i forcave Shqiponja ka pranuar akuzat dhe ka shfaqur pendesë për ngjarjen. Unë kam bërë një vrasje, cili do qoftë vendimi juaj, unë e pranoj. Jam penduar për aktin qëndërmora. Do doja shumë që në seancën e sotme të ishin edhe familjarët e të ndjerit, në mënyrë që t'i kërkoja falje publikisht. Gjyqtarja konfirmoi edhe kërkesën e policit për të patur në sallë familjarët e viktimës për t'ju kërkuar falje. Vetë personi në hetim, Nevaldo Hajdaraj, shprehet shumë i penduar gjatë seancës gjyqësore në lidhje me veprën e konsumuar prej tij dhe ndërkohë dëshironte që familjarët e viktimës të ishin prezent me qëllim që t'u kërkonte një ndjesë publike dhe gjatë seancës gjyqësore. Para trupit gjykues, Hajdaraj ka rëfyer gjithçka ka ndodhur mëngjesin e 8 dhjetorit. Sipas tij, ngjarja është zhvilluar brenda 5 minutave. Ai tha se djali ishte dukur i dyshim dhe për këtë kishte njoftuar edhe sallën operative për përforcime. Më herët efektivi kishte pretenduar se kishte vënë re një send të dyshim dhe ishte ndjerë i kërcënuar, ndaj dhe kishte përdorur armën. Nevaldo Hajdaraj akuzohet për vrasje në kapërcim të kushteve të mbrojtjes së nevojshme dhe kodi penal parashikon dënim deri në 7 vite burg për këtë vepër penale.